Prezantimi i ngjarjeve të treshta të vitit 1998-99 përmes votimeve të personaliteteve të cilët ishin ballafaquar me të bërat e ish regjimit totalitar serb mbi popullatën shqiptare të prezantuara përmes librave të cilat konsiderohen që duhet të deponohen në qendra të vendosjes së botës demokratike ofron popullin shqiptar me miq. Dr. Salih Krasniqi, përmes librit të përgatitur për krimet serbe mbi pacient dhe mantel bardh në qendrën klinike Universitare të Kosovës dhe personalitete tjera, kishin fatin të promovojnë krimet e tyre fal botusit zotri Ramiz Tafilaj, i cili me bashkëkombës dhe meq në Shtetet e Bashkuara të Amerikës fillimisht organizoi pritje të delegacionit kosovar në selin e Federatës Panshqiptare Vatra në New York, ku organizua pritje e ngroft vlazërore. Pavarësia e Kosovës është dita e dytë më shënuar historisë tonë kombëtare pas pavarësisë së Shtetit Shqiptar në Vlorë. Jemi të gëzuar, jemi të lumtur, Kosova po ecën përpara, akoma më e mirë e pret në vazhdim. Kurdohyr kontributi i mërgatës ka qenë i jashtëzakonshëm për pavarësinë e Kosovës dhe në çdo moment që shteti kombi ynë ka patur nevojë mërgata ka qenë këtu. Sot jemi të gëzuar se në pikërisht në këtë ditë jo vetëm ekspozita që denoncon krimin, ekspozon krimet e tmerrshme serbe në kushtet e mjekësisë, por edhe literatura e cila ju dhurou Vatrës ka në fokus të çështja dhe duhet që gjithë institutet krimore shkencore, pjesa e akademisë, gazetarët, por mi gjitha hulumtusit të ekspozojnë të krim të tmerrshëm të Serbisë mbi popullsinë e pafashme në Kosovë. Është një ngjarje e shënuar dhe jemi të gëzuar që ju na keni respektuar sot duke ardhur për të nderuar kontributin e Vatrës, që ka qenë kontribut historik mbi shekullin një dekadë në shërbim të kombit dhe të çështjes kombëtare. Kombi ynë është projekt i përjetshëm amerikan. Falemshtetjes Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ne nuk do kishim arritur këtë ku jemi. Një njohje për jetë, Shtetet e Bashkuara, ti popullit, ti vendi, partnerit, aleati ton strategjik, i cili asnjëherë nuk na ka zhgënjur, nuk na ka lënë pas dore, por na ka mbështetur dhe më kot vizita e Blinkenit në Tiranë këto ditë tregon këtë. Shqiptarët janë populli më pro-amerikan në Europë dhe janë projekt i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo që jemi me njohës për jetë, edhe sot mbështetja vazhdon dhe fal këtyre miqve, ne do arrim t'i realizojmë ëndrrat dhe dëshirat dhe projektet tona mallore kombëtare. Federata Panshqiptare Amerikës Vatra ju ka prirë të gjitha demonstratave, të gjitha organizimeve, takimeve, mbrëmjeve, simpoziumeve, protestave që janë bërë për sensibilizimin për Kosovën, që në vitet 80 ka vazhduar pas shambjes komunizmit, në vitet 2000 vazhdojnë edhe sot dhe ne, me rasin e pavarësisë Kosovës, kemi një simpozium shkencor dhe një fest që bëhet në Vatër, kushtuar kësaj dite të shënuar për historinë dhe lavdinë e kombit tonë. Me njëje për jetë, roft Kosova e lirë, e pavarur, sovrane, demokratike dhe evropiane. Dr. Salih Krasniqi falenderon organizatorin për vizitën në Federatën Panshqiptare Vatra, ku emra të njohur të kauzës kombëtare në krye me Nolin, Konicën dhe të tjerë ishin zë i pashuar i adedashurisë dhe kërkimi të miqësive për kombin shqiptar. Kjo është nderë për mua që arrita që me arë edhe dej në SBA me prezentua edhe librin edhe ekspozitën e krimit sërb ndaj pacientve në QKK. Ashtë jam është te për i kënaqen që me shëndet ja për Vallova me arë edhe në SBA dhe me sidomos duke filluar nga Vatra me hapë ekspozitën dhe promovimin e librit, e me pas edhe në qytetet e tjera, në Washington, në Dallas dhe Houston, duke i falenderuar edhe Ramiz Tafilës, i cili ma mundësoj me bëtuar librin dhe për me ardhë deri në SBA, me prezentua librin dhe promovimin e librit dhe të ekspozitës. Për mua është knasi e madhe që para këtyneve të punëtorëve të Vatrës munda ta prezentoj librin dhe ekspozitën dhe të rulloj dhe librin
me pas dokument se çka kanë bën serbët ndaj pacientëve shqiptar. Për mua po them jam shumë i kënaqur që munda me ardhë edhe veç me vizitu unë, mos të flasim. Ishte edhe një emocion. Po shumë mall me prum edhe librin, edhe ekspozitën dhe më pa me punëtorët me Sokolin i cili na priti me dashamërsi të madhe, ku i falenderohena për mikpritjen që na bani edhe në këto kushte të vështira. Sot është me bërë dhe acar në New York, erdhen disa pjesë mars dhe Sokoli erdhen në kohën kur kemi caktuar për me na prit. Për mua është kënaqësi ku e pash edhe vendin ku Noli, Paiku e të tjerët vepruan në New York për të mirën e popullit shqiptar. Dhe këti karvani të këtyre njerëzve edhe i kontribuat me librin tuaj i cili për shekuj do tjetë në për gjenerata të ndryshme. Unë e kom ba një punë cilën besoj që më ka takuar me krye, por se sa do të kontribuoj kësaj, do të vlerësojnë vetë legjusit. Se duhet kërkuar adresë të duhur për arritje të qëllimit të prezantimit të dëshmive, filantropi Ramiz Tafilaj thot se libri i botuar i doktor Salih Krasniqit vendin e ka në bibliotekën e Senatit Amerikan, madje duhet të përkthehet që të jetë sa më afër lexuesve. Këto libra do të përfundojnë në bibliotekën e Kongresit Amerikan dhe sonte do të kemi një promovim të veçantë në ushtrinë amerikane me familjet ushtarake amerikane në postin 139 afër Pentagonit. Do më thonë është një kënaqësi për mu, po sigurisht edhe për autorin. Këtu i ka pasqyruar gjitha krimet që ka ndodhë në ÇKUK, sepse aty ka punu doktori, pra ndaj kjo është vetëm një pjesë e krimeve që ata e kanë krye ndaj poplit pa fajshem shqiptar. E besoj se librat të tila për vende dhe lokalizacione tjera ka edhe për botuzve tjerë të cilat shpresoj se do t'i bashkangjiten bibliotekës të Kongresit dhe do të vinë këtu në tempullin e demokracisë pranë Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në këtë ditë shumë të mirë, po mundemi me dorëzuar në këtë bibliotekën e Kongresit Amerikan. Kjo është një kënaqësi veçantë për mua, ku po mundem me realizuar këtë ëndër që e kom pasur ëndër për me vendosë librin në Kongres. Bashkombësi Bajram Mehmeti, përveç mirë njohes për botimin e librit të tij nga filantropi zotri Ramiz Tafilaj, thot se se cili ka obligim të nxjerrë në pah të bërat e regjimit totalitar serbian të kohës. Sot e dorëzuam në bibliotekën e Kongresit Amerikan librin tim, Lufta ndyrë e shërbimit sekret Jugoslav, një libër që është autobiografik, mirë po që është i bazuar në ngjarjet e vërteta të kohës. Kjo punë u bë fal kontributit të madh të filantropit dhe bashkëdhëtarit shqiptar-amerikan Ramiz Tafilaj dhe vajzës tine Besa. Vërtet ishte kënaqësi e veçantë për mua që pa ta mundësinë që të futem në bibliotekën e Kongresit Amerikan dhe ta dorëzoj librin tim. Si kur thojnë edhe të tjerë, përmbar populli shqiptar lidhe tuna me Amerikën janë shumë të fuqishme, dhe të jenë të fuqishme gjithmonë dhe të përjetëshme. Është një sukses që kemi meq kaq të mëdhaj dhe të rëndësishëm. Vërtet jam shumë i plotësuar ndije edhe një krenari që të mësojnë për vujtet e popullit tim, të mësojnë të tjerët, gjithë ata që kanë në rasin që të lexojnë në bibliotekën e Kongresit Amerikan të mësojnë për neve më shumë se çfarë kemi përjetuar gjatë epokave të ndryshme. Në një farë forme, konsideroni se me këtë jeni duke plotësuar thënien mos pyet çfarë bërja dhe ju për mua, por çfarë po bëjmë për te?
Patjetër, patjetër, ne duhet gjithmonë të bëjmë çdo gjë të mundshme, qoftë duke pasur dhe sakrifica individuale, financiare e tjera, bëjmë çdo gjë që është e mundshme për adhem duke mos kërkuar nga dheva si gjë. Këtë ja kemi obligim edhe generatave që kanë dhënë shumë për vendin tonë, kemi obligim edhe gjaku gjithë atyre që kanë derdhur për lirinë të cilën ne gëzojmë sot. Në vazhden e aktivitetit të promovimit të librit për dhunën serbe mbi pacient dhe mantel bardh shqiptar në selin e veteranëve të ushtrisë amerikane në prani të mysafirëve me nam dhe të përkushtuar që të mësojnë të vërtetën e dhunës serbiane mbi popullin shqiptar në Kosovë më 1998-99, emocionet disa nga ta i rëmbyen gjatë rrëfimeve të autorve të librave të botuara. Ndërsa durimi i librave ishte akti i pritur për ta zgjeruar të vërtetën e hidhur dhe sensibilizuar opinionin që jo vetëm pacient dhe mantelbardh shqiptar ishin keq trajtuar deri në vdekje, por edhe qytetar pa dallim vetëm pse ishin shqiptar. Por mu jam shumë i kënaqur që arrita që ta prezantoj gjithsesi edhe ekspozitën, po edhe promovimin e librit në këtë qendrë të veteranëve të ushtrisë amerikane, ku një pjesë e tyre kanë qenë edhe në Kosovë dhe e din se si ka qenë rrjedhja e luftës, mirë por nuk i kanë ditë se çka ka ndodhur në spitalin apo në mënyrë institucionale nga forcat serbe që kanë ndodhur në spitalin e Prishtinës. Drejtën me tonë me fol për këto krime e mos me pas ndjenja të tila, apo edhe asi që kanë qajt kur i ndëgjojnë këto ngjarje që kanë ndodhur ndaj këtyre pacientave, është e vështirë me më durua apo mos më shprej këto emocionet se çka ka ndodhur ndaj këtyre pacientave. Kështu që besoj që deri diku ja kemi arritë qëllimet që me prezentua promovimin e librit ashtu siç duhet dhe ekspozitën e cila ishte me hapnet gjatë tërë kohës kur ishim të prezent kë numër bukur i madh në këtë sal të madhe. Ata e din, ata që kanë qenë atje, mirë po një numër i tyre që nuk e kanë pa, apo nuk e kanë dëgjuar se çka ka ndodhur në Kosovë gjatë luftës 98-99, atëherë në këtë mënyrë besoj që do të shpalosim kujtesën e gusht e vujtjeve të pacientve dhe personelit shëndetësor në gjatë luftës 98-99. Samire Salihu, e prore në armatën amerikane, evokon kujtime të pashlyra nga memoria kur si e re në vend lindjen e saj shpresat për ekzistencë venitëshin për falë miqve amerikan dhe gjaku të derdhur për liri, tash Kosova ka pamje tjetër, dhe perspektivë të ndritur shton Salihu. I was just a little girl, 13 years at the time, who was fortunate to speak a little bit of English. Kam qenë traumatizuar nga ndodhit e luftës në Kosovë, ndërsa jam mirë njohëse për kontributin e ushtrisë amerikane. Atë sa kam njohur gjuhën angleze, mundohesha të komunikoj me pjestarët e armatës amerikane në lagjën time ku kam jetuar. Ndërsa përmes komunikimit kemi përforcuar gjuhën unë anglishten, ata shqipen. Kishte shumë pak që e flisnin gjuhën angleze, ndërsa mundohesha ta mësoj gjuhën dhe të komunikoj me ata të cilët na ndihmuan në ditë të vështira. Është vështirë të rritesh në një vend të sapo dal nga lufta. Megjithatë, arrita të përfundoj studimet në drejtësi dhe marrëdhënie ndërkombëtare dhe e kuptova se mund të ndroj më shumë se sa ishin mundësitë. Para dy dekadave kisha admirim për uniformën e ushtrisë amerikane, ndërsa sot jam shembull dhe se ajo që ka ndodhi para 25 vitesh e ndroi kursin e jetës sime. Jam formësuar dhe jam kjo që jam sot.
Organizatori e promovimit të librit për krimet serbe në CKUK, dr. Salih Krasnicit, zonja Besa Tafila, i thot se duhet bërë gjithë të mundurën për të zbarë të vërtetën e hidhur për çka i kishte ndodhur poplit shqiptar dhe pacientve në vendet ku trumpetoi shërimi në mënyrë që populli amerikan të kuptoj pse ishte nevojshme të intervenohej dhe bitë tyre ishin dhe janë në mision paqësor në Kosovë atëherë dhe tash. Këtë promovim edhe këtë ditë është shumë e rëndësishëm, jo vetëm për popullin shqiptar, po edhe për amerikanë, se këta familjet amerikanë nuk dinë se shka kanë ndodhë në Kosovë gjithmonë, veç e dinë shka kanë pan lojme. Me qëta librën, mundët me këqyrë për shdo ftyrë, me lezu për shdo njeri, se kanë ndodhë gjithë shka ka bo në për ata spitalat edhe në për Kosovë. Edhe jënë që ditë shumë edhe ju ka prek shumë në zemër, se vetëm e dinë si ushtarak të kanë shku, familjat kanë najtë këto, veç kanë ditë si në shku anë najtë, s'kanë ditë si për shka. E tash kërë shohen këta librat edhe kërë njën që ta fjallë, është lirim e zemrës tyna edhe lirim i poplës tonë. Kur ka ndodhë lufta para 25 vite, nuk ka pas Facebook, as Instagram, edhe lajmet vetëm delshin ka një herë në ditë. Edhe shumë rrallë u përmend ke Kosova. Që tashti mundëm na me hap fjallët, me hap fotografit, me hap sytë e botës, me ditë se shka ka ndodhë edhe pse jena hi se Amerikanët, me një mu, pse ka hi NATO, pse ka hi Amerika, me një mu. Se para 25 vjetën nuk kanë ditë si kur sëtë, nuk ka dalë gjithë ditën në për lojme, gjithë ditën në për Twitter e Facebook, që tash është koha shumë e rëndësishëm, se edhe shka është ka ndodhë në botë, me ditë se qështë ka ndodhë në Kosovë, edhe me mujtë me pa se lirim është e mundshëm. Po në vjenë shumë mirë se para 25 vjetë, me pas që ta librat këto, edhe me mujtë me këqyrë historin, edhe se shka duhet me ditë për shka ndodhë sëdë në përbotë. Mu më ka mush zemra plot, kresha familjet Amerikanë të shtarake, edhe shqiptarët kretë të i bashku këto, edhe të i folë për që ta gjanët shumë të rëndësishme se ka ndodhë për poplën tonë. Librin autorit dr. Salih Krasnici me mbështetjen e familjes Tafilaj mund të lexojnë bashkombës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët me rastin e shënimit të 25 vjetorit të intervenimit të NATO-s dhe 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës kishin rastin ta kenë pranë vetes si një mundësi më shumë për të mësuar për dhunën serbe mbi pacient dhe mantelbardh shqiptar në qendrën klinike universitare të Kosovës, ndërsa si shkak i kësaj dhune familje të shumta përfunduan jashtë vendit tash e dy dekade e gjysmë në vende të ndryshme europrendimore dhe në SBA.